Të nderuar qytetar, të nderuar shqiptar. Ju a kemi thënë edhe më herët, e ripërsërisim edhe sot. Të gjitha ata që shpifin, që fabrikojnë, që shtrembrojnë të vërtetën ndaj shqiptarëve, e që sot për arsye higjienike nuk dua t'ua përmend emrin, janë pjellë e udhbës, janë shndruar në mash në duar të errta, në vegla qore të atyre që gjithnjë i kanë urryer shqiptarët. Këtë ata e bëjnë vetëm për përfitime të privilegjeve të ulta personale, por asnjëherë nuk e bëjnë për interes shqiptarëve. Në këtë shmenduri të sistemit, për një moment ndoshta, duke ripërsëritur si tellall të njëjtën gjë, një medium mund të arrijë ndoshta të krijojë përshtypjen se shpifësit dhe pjella e udhbës janë në epërsi. Por vetëm për një moment ama. Sepse Zoti është i madh. Sepse menjëherë pas këtij moment hutije vjen goditja e fuqishme që rrezon për tokë dhe ua demaskon fytyrën e vërtet para shqiptarëve. E kjo është drejtësia e Zotit që na mësojnë hoxhallarët që fëmijë. S'ka çare pa ta marrë fytyrën në këtë botë. Por që të ndodhë që në një medium, televizion, që thot kurse është shqiptar, të njollos e të nxi figurën emblematike të shqiptarëve, simbolin e sakrificës dhe trimërisë, figurën epike të Adem Jasharit, të cilën edhe madje edhe armiqtë e përmendin me respekt, e këtë kur s'ma kishtë marrë mendja. Sepse nuk ma kishtë marrë mendja që paturpsia të shkonte aq lart. Por ja që ndodhi. Të nderuar shqiptar, unë ende vazhdoj të mendoj se asnjë shqiptar normal nuk do ta lejonte një gjë të tillë. Këtë mund ta lejoj vetëm pjella dhe streha e udhbës, siç është ky mediumi që sot për arsye higjienike nuk t'ja përmend emrin. Kjo pjellë që ka kohë që është ulur këm kryq në atë televizion dhe mashtrimin që moti na e bën shqip. Ata nuk turprohen. Ata edhe më tej vazhdojnë të luftojnë shqiptarët. Por mbas kësaj që ndodhi me figurën e Adem Jasharit, Ramush Haradinaj, Agim Çek, më përpara edhe me PD-shën, jam i bindur se nuk do të kenë më sukses. Edhe nëse arrin që të mbulojnë gjurmët e krimit këtu në Maqedoni, qeni të bindur se Kosova dhe Shqipëria nuk do të lejoj që një stre dhe pjellë udhbës të shes kopalla për shqiptarët. Nuk do t'u afal. A për ne vazhdoni uluroni, sepse s'na bëhet vonë hiç punë e madhe në qoftë se na shan pjella e udhbës. Kur udhba të shan, dije se je në rrugë të drejtë. Të nderuar shqiptar, ne vazhdojmë të flasim për të vërtetën tonë, atë shqiptare, të vërtetën që e shohim për ditë, e prekim për ditë, e ndjejmë për ditë, të vërtetën me të cilën ballafaqohemi për ditë brenda në shtëpitë tona, ku për ditë e më tepër nuk kemi çfarë të shtrojmë në tryezë, dhe të vërtetën me të cilën ballafaqohemi sa dalim nga pragu i shtëpisë. E vërtetë që nis nga skamja, papunësia, getoizimi, egzodusi, mungesa e drejtësisë dhe shtetit ligjor, montimi dhe inskenimi i plot rasteve, burgosjet pa faj, diskriminimi i shqiptarëve, mungesa e demokracisë dhe perspektivës, bllokimet e proceseve integruese. Dhe si mos mjaftonin të gjitha këto, kemi edhe helmimin, helmim kudo, në ajrin që thithim, në tekstet shkollore me të cilat mësojnë fëmijët tanë, me helmimin që na e bën Akademia e Shkencave me ta quajtur në enciklopedi, Shkupin 2014 e kështu me radhë. Të nderuar shqiptar, kjo është e vërteta jonë. Por mos prisni që të vërtetën të na e shpalosin ata që deri dje që dje krijuan bit pazarin, ladorishtën, gostivarin, sopotin.
ata që për 70 vjetë në lanë qytetarë trendit fundit. Për tyre prisni gjithë shka, veç hajër jo. Dhe në këtë të vërtet, fajtore direkt është VMRO-ja, me armën e saj të quajtur BDI. VMRO, përmes armës e saj BDI, arriti të ndërtoj Shkupin 2014, Car Dushanin, shtëpinë e ish oficerve serb në vend Burmali Xhamis, arriti të bëj monstrën, t'i ra fëmijët shqiptar, arriti të getoizoj Çairin, të zbras Likovën e Kumanovën, Dibrën e Strugën, të helmoj Tetovën, Shkupin e Gostivarin, të varfroj shqiptarët gjithandej, të përhat të disa edhe krizën morale dhe kombëtare. Po për këtë armë, shqiptare në duart e VMRO-s, në një farë mënyre e kemi edhe fajin vetë ne, sepse këtë armë ua mundësuam përmes votës, o me kërcënime, o me blerje, o me shantazhe që ua bëjnë shqiptarëve. Prandaj betejë jonë është çarmatosja e VMRO-s. Dhe kjo çarmatosje bëhet vetëm duke mos e përkrahur BDI-n, duke e nxjerrë gjithnjë në shesh të vërtetën për BDI-n, sepse vetëm kështu çarmatosim VMRO dhe çdo kënd tjetër. Dhe tani filloj me pyetjen. Pyetja ime e parë. Edhe sot vazhdoj të kërkoj llogari pse ende as sot e kësaj dite janë të lirë falsifikatorët e zgjedhjeve në komunën e Çairit. Dihen emrat konkret, janë vendimet e KSZ-s, gjykatës administrative, atëherë pse Ministria e Punëve të Brendshme dhe Prokuroria ende nuk ndërmerr asgjë që falsifikatorët të marrin dënimin e merituar. Pyetja e dytë. Ministri Nurhani Zairi, asnjë prej këtyre ministrave në BDI-s nuk është këtu. Emisioni Portokallia është emision humoristik që bën të qesh një shqiptari të tërë. Onoran, po edhe Portokallia nuk qeshej me Jugochromin. Edhe ata vajtonin dhe mallkonin të gjithë për një me fjalët më të rënda që mund të ekzistojnë. Kur do t'japish dorëheqjen Nurhani Zairin, se e shohim se s'të bën hesap askush për diçka tjetër. Dhe pyetja e tretë është për ministrat e BDI-s, zëvendës kryeministrin Musa Xhaferi. Kemi në seanca plenare ligje skandaloze antishqiptare, propozues të cilëve janë ministrat ose zëvendës ministrat e BDI-s, siç janë ndryshimet kushtetuese, ligji për avokatin e popullit, ligjin për letër njoftime, për pasaporte e kështu me radhë. Secili ligj më i keq se tjetri. Njëri godet për faqësimin e drejtë, tjetri shfaros mbi 200.000 mërgjimtar shqiptar. Si ju erë turp të propozoni këto ligje e para? Dhe e dyta, çfarë prisni? Pse nuk i tërhiqni këto ligje nga procedura parlamentare kur dihet që propozuesi në çdo moment mund të tërheq ligjet? Pse bëni teatr? Pse luani këtë tragjikomedi parlamentare? Kurse grupi juaj parlamentar bllokoka ligjet. Cilat ligje i bllokon grupi parlamentar i BDI-s? Atë të vetë ministrave të BDI-s që i propozojnë, kujt ja shisni këtë? Jeni bë për vaj me det. Në pamundësi të krenoni me projekte për shqiptarët. Ju mundoni të përfitoni pikë politike me ligjet antishqiptare duke aktuar. Por harroni se edhe aktrimin e bëni shumë të keq dhe të dobët, dhe populli mos i shton, ju a kanë djerë erën. Prandaj, pa aftësinë e juaj jeni munduar që ta mshifni këto 13 vjet. Po shumë shpejt, dal nga dalë e vërteta, del në shesh. Dhe edhe shqiptarët më e kanë kuptuar se nga ju nuk mund të presin asgjë. Faleminderit.